Bismillah Rahman Rahim, vllazni të nderuar, këtu jemi në fshatin Tërnë, komunës Suharekës, te familja Rexha, tre anëtarë, kemi ardhë me ndihmu me pako ushqimore, me ndihmën e një vëlla tonë, i cili ka dëshiru që t'jetë anonim, i kemi ndihmu me pako ushqimore, por do të mundohemi t'i ndihmojmë edhe me pak para. Kjo familje është e semur, dy djali është e semur, por edhe Edhe babën që Edhe babën edhe nanën, i martum nuk je? Jo, i martu shkaku shëndet, si martu që shme majtë Në gjendje jo të mirë ekonomike, po, pe sheh edhe vetë, na tash dojmë na me bisedu pika shkurta për hallet dhe dertet e kësaj familjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Po na po do të blej ilaçe me shku Prishtinë tash, me shku 5-6 ditë Prishtinë me po me marr terapi po do të tjera po shkon në rrugë. Unë me më fini se urgjent do të me shku, se më shoh gjakderdhja, ski Ato, me dalë me shku në Prishtinë 5-6 herë, asi 60 herë po të bëhet veç pi t'honës dhe të premte me shku, 10 herë një rrugë kanë bo, ku me marrë, unë s'po muj me siguru as t'holla jam keq, edhe për ushqim, për t'holla, tash nëse vjen dimni, tash ju peshin vjen dimni edhe dru, s'ka mundësi me bo kërqysh, s'di çka do të bëj hallë, se unë nuk jem që jam javë dalë punoj, me hemofili, shkaku se pak më prej më rrit, nuk nalën të unë gjakderdhja, bëhet gjendja rëndohet gjendja, orë që thojnë orë e minut që rëndohet ma shumë, këtë gjakderdhja, e orë gjendë do të me shku për Prishtinë. Edhe une nuk shna lutë ba mirë sa kush ka mundësi, kush ka mundësi që mos më marru, se kanë mundësi edhe me t'holla, kom nevoj, po për gjithçka, aton, kom nevoj, më ndalë në ndihmë. Gjendja, do të shka, likt, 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 me komë së po eci mirë. Njërën po, njërën jo. Me këtë të majtën nuk mund me ecë. Me të djathtën po, me të majtën jo. Një vëzu, ku me qëtu, që një vjetë qëtu. A po mund del, hiqbi? Më shtoka, më shtoka që, më shtoka. Po, me mu vesh, Me për mongë, me pi mongë. Bana, po, bana, po, bana. Qan. Bana të shtrajta, bigi, ja? Po. Vëllezër të nderuar pe shehni edhe vetë kjo familje tre anëtarë ka nevojë për ndihmën tonë, jo sot jo kurrë, ju kisha lutë për hir Zotit t'i dalim në ndihmë, edhe ma tutje, ky vëlla jonë është i sëmurë në karrocë, pe shehni edhe vetë, nuk është gjendje, nuk është gjendje me punu, është me aftësi kufizuar, po. Kështu që pe shehni edhe vetë kush kanë haku juaj, pe shehni edhe vetë që amaneti juaj çdo herë do të shkon venin e duhur, pe shehni edhe vetë ne kemi ardhur nga Mitrovica në Suharekë, na tash do të shkojmë edhe në Shqipëri, meqenëse shoqata jonë, iniciativa është e gjithë Kosovës, gjithë Shqipërisë. Na tash dojna me gëzu me pak sa kemi mundësi me ndihmën e një vllaut, por mos u ndani për hir të Zotit që t'i dalim në ndihmë. Vëlla i nderuar, na tash të shkojmë i marrim një pako ushqimore, inshallah i lumi Allah. Inshallah Allah deri dikush e nimon. Bismillah, t'i marrim do shënime pastaj me Allah, inshallah deri dikush e nimon. Inshallah dikush deri më nimon. Inshallah.